Mësoje gjuhën greke, mësoje kulturën greke, mësoje gjuhën italiane, mësoje kulturën italiane, mësoje gjuhën franceze, mësoje kulturën franceze, mësoji të gjitha gjuhët e Europës, mësoje kulturën e Europës, por nuk ke nevojë të ndryshosh atë që je dhe që e ke të shkruar në pasaportën tënde shqiptar. Sepse me këtë pasaportë që unë, yt atë, unë jot ëm, të bëra të mundur duke u bashkuar me Edi Ramën dhe me Partinë Socialiste në 11 majin e 2025-ës, ti ke mundësi të qëndrosh këtu, të shkosh në çdo vend që do të Europës dhe të respektohesh si europian i barabartë mes europianësh.